Ja kur do të martohet Arnav me kushin dhe çfarë do të ndodhë në shtator. Seriali, si ta quaj këtë dashuri, është një nga serialet më të ndjekura, jo vetëm në Shqipëri, por dhe në lindjen e mesme. Historia e kushit dhe Arnav është një histori e veçantë dhe kjo ka bërë që seriali të jetë një nga prodhimet më të kushtueshme indiane. Teleshikuesit janë në pritje se kur do të celebrohet dashuria mes dy të rinjve, Arnav dhe kushit, dhe kjo ditë nuk është largë. Rjedha e ngjarjeve. Anxhali ka mbetur shtatzan. Arnav gëzohet shumë. Ai vendos t'i bëjë kushit një surprizë duke i shprehur të gjitha ndjenjat që ka për të. Por përpara se ai të shkojë në tarac, atje shkon Sham dhe takohet me kushin. Ai i lutet kushit ta dëgjojë dhe i thotë se e ka dashuruar gjithmonë dhe është gati t'i jap jetën për të. Ndërkohë, Arnav është duke shkuar te kushi. Ai habitet kur sheh kushin duke biseduar me Sham. Sham e përqafon kushin, ndërsa ajo i thot ta lëshoj. Sham i thot se martesa me Anxhalin nuk ka kuptim, pasi ai do më shumë atë, pra kushin. Kushi i thot, nëse nuk ka kuptim, atëherë ndaje Anxhalin. Arnav dëgjon këtë dhe lëndohet. Ai mendon se kushi dhe Sham kanë lidhje së bashku. Arnav largohet. Kushi i thot Shamit se edhe sikur ai të mos ishte i martuar, ajo nuk do të martohej kur me të. Më vonë Arnav te përjacaruar i thot Shamit se e di për të dhe kushin. Sham përfiton nga situata dhe thot se askush nuk i ndan dot, atë dhe kushin. Arnav është totalisht i shkatëruar. Më 20 shtator ndodh martesa e Akash dhe Payal. Por jo vetëm martesa e tyre, për të shpëtuar martesën e motrës, Arnav detyron kushin të martohet me të. Ata shkojnë në shtëpi të martuar dhe të gjitha biten. Arnav nuk e tregon arsyen e martesës së tyre.